Sot duat flas për ndjenjën e mohimit. Të ndjesh i mohuar, të ndjesh i padëshiruar, të ndjesh i hedhur tutje. Të jesh i mohuar, mund të jesh i mohuar nga burri, mund të jesh i mohuar nga gruaja, mund të jesh e mohuar ose padëshiruar nga familja jote, nga motrat dhe vëllezrit e tu, nga kushërinjtë e tu, nga kolegët e tu, nga një shoqëri, grup shoqëror i caktuar dhe që ti nuk pranohesh në ta, të jesh i padëshiruar nga një mësuese e veçantë ose edhe nga shumë mësues. Të jesh i padëshiruar nga gjyshi, ndoshta edhe nga një kushuri. Të jesh i padëshiruar ose i mohuar edhe nga ndonjë kish ose nga ndonjë institucion tjetër ku ti vete, dhe të kesh këtë ndjenjë, të jesh i padëshiruar. Shumë njerëz janë të padëshiruar sepse janë të sëmurë, domethënë, dhe mohohen. Por shumë njerëz lindin edhe me këtë ndjenjë me vete. Para se të lindi një fëmijë, kur ai është i padëshirueshëm, lind nga një marrëdhënie jashtë martese, ose edhe në martesë dhe dikush nuk e dëshiron nga çifti këtë fëmijë, por ai lind me ndjenjën e të qenit i mohuar. Ose kur fëmija lind dhe baba i ka braktisur nënën, nuk është aty. Ose të dy e kanë braktisur këtë fëmijë. Edhe ai vjen në jetë dhe shikon askush s'është aty. Pra, ai mbillet me këtë ndjenjë i të qenit i mohuar dhe lind dhe vazhdon jetën me të qenit i mohuar. Po ka dhe plot që lindin në një familje dhe rriten gjithë jetën e tyre me ndjenjën e të qenit i mohuar, sepse kur nuk është thënë që janë të dashur në sytë e prindërve. Kur nuk janë marrë në krah dhe janë thënë, vajza ime, djali im, të dua. Shumë prindër mendojnë i ja për të ngrënë, i ja për të pirë, i plotësoj çdo nevojë, por harrojnë që dashuria është fjalë. Shumë burra thonë, unë e dua gruan time, i qëndroj pranë, por harrojnë dashuria është fjalë. E shprehura është ajo që e rrit dashurinë. Kujdesi si diskutohet, po fjala është ajo që e rrit dashurinë. Dhe gjithë këta njerëz që është mohuar e drejta e të qenit të dashur, kanë ndjenjën e të qenit të mohuar me vete. Ata ndjenjë gjithmonë si gjithë të tjerët janë të ulur në një tryezë krishtlindjeje, me gjithë të mirat të mbushur, dhe ata ndërmjet kësaj tavoline dhe këtyre njerëzve i ndan një xham. Një xham i tejdukshëm për të dyja palët, sepse dhe ata që e mohojnë e din që i mohojnë diçka, por dhe ai që është jashtë xhamit e di që s'kan të drejtë të afrohen në këtë tavolinë. Dhe ti jetosh gjithë jetën me këtë ndjenjë e të qenit i mohuar. Është katastrofale. Dhe këta njerëz që ndjehen kështu të dëshpëruar, të hedhur poshtë, si thon fjalës, si gjë e cualitetit të dytë ose skarso, si thoshim ne atëherë, gjërat që e kam vin vetëm për dorë të dytë. Të ndjehesh kështu dhe të ecësh gjithë jetën me këtë, është një barre më atë për një njeri, shumë e madhe. Dhe këta njerëz kur rriten, ose shkojnë në maksimum poshtë në jetën e tyre, duke shkatruar komplet jetën e tyre, me drogra, me komplet, ose ata luftojnë gjithë jeta e tyre është luftë. Luftë, ai që është mohuar për shkak të varfërisë të tij, gjithë jetën lufton të bëhet i pasur, të mbledhë sa më shumë, dhe kur ka arritur një limit e shikon që gjithmonë është poshtë. Atëherë do kërkoj një limit tjetër të arrit.
Ata që janë mohuar nga shoqëria, kërkojnë gjithmonë që të jenë sa më shumë të suksesshëm në gjërat ku shumë njerëz i bëjnë për vete. Dhe përsëri e shikojnë që zëmrash posh. As nuk u mbush ajo që ata kërkojnë. Dhe shumë njerëz që janë mohuar nga prindrit, gjithmonë kanë atë ndjenjën, duhet të bëhem dikush, shef banke, president, kështu unë mund t'ja u tregoj këti babai që më braktisi, ose kësaj nëne që nuk më deshi, se çfarë ka humbitur. Pra, gjithmonë janë në luftë, janë në luftë me njerëzit, janë në luftë me shoqërinë, janë në luftë me veten e tyre, në një luftë të padukshme. Gjithmonë janë duke dhënë energji të bëhen të vlefshëm. Gjithmonë janë duke dhënë energji të mund të fitojnë dashurinë. Shumë njerëz nga prindërit që janë braktisur, thonë sikur ta takoj edhe vetëm një herë, që ta shikoj çfarë ka humbitur, sa i mirë janë bërë, sa i mirë janë bërë, janë martuar, kanë fëmijë. Ose ti tregoj asaj mësueses që më ka mohuar, që më ka ofenduar, që më ka thënë nxjerr jashtë. Shikoj se sa i mirë janë bërë. Ai nxënës që ti nxore jashtë, është bërë sot president, se po e marr këtë shembull si president, po si pikën si më të lartë. Më thanë, gjithmonë në luft për të bërë dikushi. Dhe përsëri, shpirti është poshtë. Dhe lufta vazhdon e vazhdon dhe gjithmonë trishtim e trishtim e trishtim. Sepse njerëzit ata prindër që i kanë mohuar, rrall kanë ardhur dhe kanë thënë, e ja bia ime, e ja biri im, të marrë tani me gjithë dashurinë time në kratë e mi. Është rrall. Shumë njerëz janë mohuar vetëm sepse ata janë të smur. Janë të smur për shembull, janë me karrocë ose kështu, dhe shumë njerëz ndjehen inferior për këta që janë të smur, dhe këta ndjehen superior ky i shëndetshmi. Thotë unë nuk kam të bëj fare me atë. Dhe ky i smur ndjehet gjithmonë në klasën e dytë. Personi klasës së dytë. Dhe gjithmonë këtë ndjenjë të kesh. Është shumë e vështirë. Por edhe bota, edhe njerëzit nuk mund të ta mbushin kur. Nuk mund të ta mbushin. Unë kam pasur shumë dhe unë një problem në familjen time. Unë kisha një kushuri, kisha një kushuri që e doja shumë me gjithë fuqinë e shpirtit tim. Dhe baba i saj nuk më lejonte që unë të luaja me atë. Nuk më lejonte, mendonte se unë kisha një ndikim negativ tek ajo. Sepse, kur luante me mua, bëheshin shumë rrëmuj. Ja? Atëherë edhe ky ishte një mohim për mua që më është bërë. Mendoj, si fëmi, dhe më vonë po e u them se si e kam kaluar. Pra, ky ishte një shëmbullimi, kurse shumë shëmbull të tjerë mund ta kesh ti. Unë arrita derisa unë arrita në një pikë, unë isha 9 vjeçë dhe thash, okay, kush më do, është problemi ti, ajo imi. Po ka të tjerë që nuk munden këtë ta përballojnë. Nuk mund të thonë asë më do, është problemi ti, është timi. Ka të tjerë që më duan. Por rëshqasin gjithmonë e më keqë, kërkojnë se zbën të kemë dashurin e ti. E vetë mja dashuri, që ne mund të kemi gjithmonë, është dashuri e Zotit. Zotit thotë të kë Isaia 54:6. 54:6. Sepse Zoti të ka thirrur si një grua të braktisur dhe të pikëlluar në frymarrjen e saj, në frymën e saj, si nusja e rinis që është për zënë, thot Zoti. Pra Zoti të tharret, edhe kur ti të tërë të kanë braktisur, kur si ti sa i fëmijë sa po lindur, nuse sa po martuar, kur thot Zoti, ose e dashuruar dhe ti je braktisur. Zoti të ka thirrur në këto momente, kur ti ndjehesh i dëshpëruar sa s'ka, i pa dashur, Zoti thot, unë të tërres në këtë situatë. Zoti jot në kryq, Jesus Krishti, e ka marrë edhe këtë për të shmim në kryq. Të lexojmë përsëri tek Isaia, shpresoj ta gjej, Isaia 53:3. I përçmuar dhe i hedhur poshtë.
jedhur poshtë nga njerëzit, njëri i dhimbjeve, njëri i vuajtjes, i ngjashëm me dikë para të cilit fshihet fytyra. Është përçmuar dhe ne nuk e çmuam as pak. Pra, në këtë pozicion arriti Zoti jon. Jeti në këtë pozicion? Jeti në këtë pozicion ku kaq poshta gjithë njerëzit të mohojnë? I vuajtur sa s'ka, i pa dashur, të gjithë kalojnë dhe thonë, kalovi kjo ose ky. Ndjeshti në këtë pozicion? Zotit të thotë, unë i ka marrë këto në kryq. Unë arrita deri në këtë pikë, që ti të jesh i çliruar. Vetëm Jezus Krishti mund të na mbushi këtë boshllëk. Ne jemi të dashur nga ai, Zoti shkruan tek një psalm, tani nuk më kujtohet ku, unë të njifja për para se ti të vije në këtë tokë, për para se të ngjisja në barkun e nënës tënde. Do thua ti, po pse pikërisht e ka i bark? Që nuk më deshi. Atë Zoti e di, ai e ka me siguri një arsye. Dhe sot ai të thërret dhe të thotë, të kam njohur para se të vije këtu, të njoh tani dhe të pres të vish në krahët e mia. Jep e barën tënde në kryq, sepse ajo që duhet të kapte ty, ka kapur Jezusin në kryq. A i vdiq i braktisur dhe i talur nga të gjithë njerëzit, me ndjenjen e të hedhurit poshtë. A i vdiq dhe e mori në kryq të gjitha për ne. Në Markus, a i vdish jo vetëm i mohuar nga njerëzit, por i mohuar edhe nga Zoti. I mohuar sepse a i shkruan atje, shkruar tek Marku 5, 34. Dhe në të nëntën orë, Jezus i bërtiti me zëtë lartë. Elohi, Elohi, lama sabaktani. Lama sabaktani, që do të thotë, përëndia im, përse më ke braktisur. Dhe më thënë, edhe në qëse ti ndjesh i braktisur jo vetëm nga njerëzit, por edhe nga Zoti, Jezusi pagoj për ty në kryq dhe vdish me një zëmër të thyrë. A i vdish nuk ju thyrë as një kock, nuk u bë as gjëtë ka i, përveç se vdish në kryq nga një zëmër e thyrë, sepse ishte i braktisur edhe nga Zoti vetë. Që ne të jemi të pranuar. E kupton që Jezus i pagoi për çdo disfat tonën. Për çdo disfat tonën. Edhe kur ne ndjemi të mohuar, të papranuar nga prindrit tan, nga familja jon, edhe në këto momente, ose nga një shoqja jote, nga një shoku jot, edhe nga burri jot, nga fëmijët e tu, s'ka rëndësi nga se ti ndjehesh i papranuar. Jezus i pagoj dhe për këta që ti të jesh i pranushëm. Veli u qa, kur Jezus i dha frym, u qa veli i tempullit e shkruar dhe ndërmjet Zotit dhe njeriut, u vu një raport. Ne jemi për balë Zotit, në të mirat e tru Jezus të ti. Dhe e di qëpar, për Zotit s'ka as një fëmi s'ka arso. Absolutisht. Për Zotin, janë të gjithë fëmijët fëmijët kualitetit parë. Edhe ti, edhe unë. Zoti i ul të gjithë në tryes. Nuk i thot ti do hash pak më shumë, ti pak më pak. Zoti i nam pjatat një loj. Plot me bekime edhe plot me të mira. Vetëm tek Zoti mund të gjejë ngushëllim dhe mbushje zemra jonë. Vetëm tek Zoti. Prandaj unë lutem sot për ty. Atë, ti që je një atë i mirë. Ti që je një atë që nuk bën dallim. Të lutemi sot, prano zëmrën tonë. Prano zëmrën tonë dhe na çvish sot nga çdo shkënjim. Na çvish dhe na riparo zëmrën e thyer. Na e dhuron një zëmër të re, ti ke thënë që ti dhuron një zëmër të re, Zot. Na dhuron një zëmër të re. Të dim të duam përsëri me dashurinë tënde.
O, Jezus, të falenderojmë që ti dhe jetën tënde për ne, pagove në kryq sot që ne të gjithë të jemi të lirë nga kjo ndjenjë, nuk është ndjenjë, është frymë, është një frymë e ligë që futet tek njerëzit në përmjet dëshpërimit tonë për të na mbajtur poshtë, për të na thënë t'je i pa dëshirushëm, t'je i pa, nuk të duan, nuk të vlerësojnë, por Zotin e na do dhe na vlerëson. Prandaj Zot, ne të falenderojmë dhe të adhurojmë, që ti na do, që ti na vlerëson, që ti na ngren, që ti na mban fort. Zoti toni qoftë lavdia në shekuj të shekujve. Unë të bekoj me fuqinë e emrit të Jezus Krishtit, Zotit dhe Perëndis ton. Të jesh i bekuar, ti dhe gjithçka që ti do. Bekoj zemrën tënde, të gjesh rizgjim dhe dashurinë në Zotin. Jezusi është shpëtimtari jot. Ai që të do, edhe ai që na pajton me Zotin dhe na hap tavolinën në plot. Eja mos rrimë mbrapa xhamave. Eja të ulemi në tavolinën e Zotit. Të dua me dashurinë e Zotit. Të bekoj, ti je i bekuar, e bekuar. Ti je dritë e ti. Dhe ti duash njerëzit e ti falësh ata që të kanë rënduar. Fali me gjithë fuqinë e shpirtit tënd. Fali, bekoj, sepse Zoti të ka thirrur, ti je bim mbreti e do ulesh në tavolinën e mbretit. Në emrin e Jezusit Zotit ton. Amen.